E sot kemi nderin dhe knasin me pas një legjend nga, më saksish nga sporti i karates, zotni Ismail Fazliu, mirë se na keni ardhur në studion e Smeshit. Ndrejo atëre, zotni Ismail, me na tregu s'pari fillimin e karierës së juj prej kur keni fillu me karate në cën vet dhe arsyeja pse keni fillu me këtë sport. Po në moshën e re, gjithmonë ndroja që të mirëm me ndonjë sport. Atë bot kishte pak sporte, në futbol ishte vështirë më regjistru për shkak se shkonin vetëm fëmijët e atyre aristokratëve, rallë dhe për tëntin do kush, edhe kështu gjdo mbrëmje, kur bisha me fjetë, gjithmonë ndraja që një ditë filloj me sport dhe në vitin 1975 në qytet, pa më reklama, shpalit, cilat kërkonin antar të rinë sportin e karates dhe unë së bashku me dy shok u regjistruam dhe filluam të stërvisim karate. Në cën klubin e regjistru? Në klubin e karates Prishtina që atë bot stërvitjet më bahashin në shkollën fillore atër quaj Aca Marovic, sot që është Faj Konica. Në Prishtinë këtë në kryeqytet. Në Prishtinë kryeqytet. Masi na qysh vazhdoj kjo, a keni mendu ndë njerë me lonë se fillimit ashtë mosha re, a i nikon gjithë mund të strekë shtu me vetën që keni me vazhdu përjetësishtu dheri në fund me karate? Jo, për me lonë s'ko me ndu, kur kom fillu ditën e parë, 100 vjetë mu ka duk dita e dytë, atë shumë kom qeni fasionun prej stërvitjes parë. Mirë po, të ne është një perceptimi gabuar se kur fillojnë me marrë me sport, mendojnë kur të la sportin plëtsohëm. Sportin kur nuk dhëtë me menu me lanë. Kur fillohet, duhet derin qastet e fundit jetës, deri sa kemi shëndetin, dhe vazhdojnë të mirëmi me sport. Qka të ka të rikë të karateja? Pse bashkë me karate? Në atë kohë për karatejnë kishte vetëm tregime. Sidomos tregime humanitare, kur është sulmu dikush dhe prej karateistëve është mbrojt, këso tregime ka pas, atër edhe Bruce Lee nuk ka pas filma, për te vetëm tregime, e prej këtyre tregimeve, unë jem shku i me regjistru, po ka qeni botë e re, sepse nuk kemi ditë fare për karate në asgjë, edhe kur kanë demonstru teknikat dhe do me thonjën e tyne, ka qenë shumë interesant dhe ma ndejëm dashuru edhe ma tepër në këtë sport. A e mbani mend trajnerin në parë, për në kini pas? E mbani mend, a i ende jeton, është zoti Ekrem Taraku, i cili jeton në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ende ushtron, është shumë aktiv, kushtë stërvit dy herë në ditët. Merët dhe më thonë edhe me sportin e karates? Ende merët, tash, ma tjepër ushtron vetë, ushtron disa klube, kurse ma herët, atje ka pas klub, këtu ka qenë aktor në teatrin e Kosovës, ka marrë pjesë në filmat e parë që e nxiru atë kohë, po edhe hapat e parë të karates është doajen i karates dhe e kom trajnerin e parë dhe të fundit. Tash, jeni regjistru thëtë në vitin 1975, a më në tregon në qëfar disipline kini marrë pjesë në gara, të satë në konë suksesit e juja matë mëlaja për gara në atë kohë, për ekipin e Prishtinës, këndër kujtë kini garu që shokon liga sistemin në atë kohë? Atëherë kanë qenë garat individuale, unë fillim kanë marrë pjesë lufta edhe kata, mirë po në vitin 1978, kom shku në shërbimin u shtarak, edhe jem këty në vitin 1979. Pas këthimit, kom vazhdu me stërvitje dhe pjesëmarjën gara. Mirë po me 4 korrikt vitit 1989, në vendin e punës kom pas një fatkeqësi, kum kom pësu lëndime të randa, kum hup dorën e majte, kum lëndu dorën e djathë. Mandej 6 muj kam qenë në për spitale, 5 muj në spitalin shtetërot Shkupit dhe 1 muj në intin për rehabilitim në Ljubljan. Pas këthimit edhe 2 muj kam stërvit në malë vetën, edhe mandej më këthin klub. Së keni dasht parësisht fatkeci se keni pas, nga rrujma nuk keni dasht me ndalë sportit, keni dasht me vazhdu ende me karate? Jo, unë nuk e kom ditë që më amputohet dora, kur më këthi për operacionit, kur nuk e kom pa dorën e majtë, mendimi parë që më ka arë në kohë ka qenë, a do të mundë me ushtru karate. Edhe kom dalë në malë,
fillimi ka qenë shumë i vështirë, sepse të ndajt 6 muaj në spital, s'ka mujt as 20 metra me vrapu. Edhe kom mendu që do tjetë e vështirë, por prap nuk jem dorzu, kom vazhdu, edhe kur e kom arrit një formë të mirë, jem këthy në klub. Qka ke motive që të shtyri me vazhdu? Qka mendojnë atë kohë që zbën me lonë, sportin zbën me lonë, karatin, ato që ki dasht për kret jetën, qka të ka shty me vazhdu më konë pjesë të karatis? Oshtë që di që karateja, ndoshtë edhe sport e tjera, ka diçka magjike që të tërjek. Unë e kum pas shpirtin sportiv, nuk o mund me ndajt pas sport, edhe rruga tjetër ishte rruga me u dorzu, kështu që unë s'kom leju, kom vazhdu edhe pas fatkeqësisë, bile me kom ushtru ma tepër për me kompenzu mungesën e gjymtyrës edhe... Ju tha që nuk e keni ndërprej karatin, për kundra se keni vazhdu, po që a ndodhi me vendin e punës në kek? A vazhdu të aty, a ndërprejt? Në kek u ktheva, edhe mora një vend tjetër të punës, mu ofrun 3 vendet të punës, edhe u ktheva në vendin e punës deri në vitet e 90-ta, kur pushtusi në largoj për shkak të masave të dhunshme të asaj kohë që një në kohën e okupimit. Tash, edhe kur ka përfundu për shama okupimi, oboçlirimi i Kosovës, keni vazhdu dyat me imbajt, në kostisht edhe karatin edhe kekona, keni pas periuda kohore kër e keni ndërprej një në punë për me vazhdu ishme tjetërën? Jo, ta një jetën dyat. Dy punë, në kek kam punu, vazhdimisht, përveç nën viteve që në kanë largu masat e dhënshme, edhe kohën tjetër me ushtrimet karatis. Dërën cëllën vetë keni qenë në kek, se di që ta shini në pension? Vitin e kaluar me 29 djetor jam pensionu, tash jam pensionist, deri atëherë kom punu në kek. Kur me ndërën mu pensionu prej karates? Po të ne keni mri moshën, mu pensionu prej kekot, a ka nej moshë si pas juve që du mu pensionu prej sportit? Nuk ka moshë, nëse më lejon shëndeti, une deri në qastet e fundit jetës dhe të stërvesh. Tash, këtë periudën, po flasëm për periudën pas luftës në karate, krejt ato ndryshimet mëlaja që bërë në fushat të ndryshme, po atë edhe ndryshimet mëlaja edhe në fushën e sportit, gjithë shka dash me fillu nështë ajo prej zerës, po prej minusit, për në spjegën atë periud, kohore, ku kini stërvit dhe qka kini, cilë konë roli juj në karatin e Kosovës? Unë gjatë luftës kom qenë si refugjat në Gjermoni, mandej në zanë si të kërkun më këthy dhe unë u ktheva me njëherë në palatin e sporteve, pra në basë luftës e para luftës kemi qenë larguar nga palati sporteve, u këthym palat dhe vazhdu me stërvitje. Ne e kishim një përvojt mirë nga para lufta se karateja ka qenë mjaftë e zhvilluar, mirë po u këthym në objekte tona sportive. Edhe gradualisht me kalimin e kohës filloj edhe për krahja nga Komuna e Prishtinës për klubin tonë dhe komunat tjera për klube tjera, manden nga departamenti sportit edhe kështu me rratë. Do me tonë këtë periudë e keni qenë në rolin e trajnerit në... Unë në klubin Prishtina prej shkuarjes trajnerit në vitet e 80 në shtetet e bashkuarat Amerikës, unë jam krye trajneri klubit Karates Prishtina. Ma vonë edhe në federat një kohë kam qenë si në nënkryetari Federatës Karates Kosovës, mandej me dekada kam qenë kryetari Komisionit Garave, edhe aktualisht jam antari bordit Federatës Karates Kosovës. Ushtrimet në klubin e Karates Prishtina, ku i mbani, a ku në problem kjo pjesa infrastrukturës, a keni pas gjithë njëtë në shpi ku keni ushtru, edhe cilat kategori i ushtrani atë? Ne momentalisht jemi tu e punu në shkollën filore të mes me tullë Dardanian Prishtin, ku është të pia dytë, aty jemi prej vitit 1993, kemi qenë edhe në palat sporte, mirë po një kohë për shkak dëmtimit salës, jemi largu dhe tash punojmë vetëm aty. Aty punojmë me gjitha kategorit, por i ndajmë në grupe, kurse një ditë gjatë javës kemi ushtrimet veçanta me ekipin e pari, cili punon edhe ditëve tjera në
ushtrimet veçanta. Më na tregu tash zotni Ismail atë periudhë kur keni ushtruar në kohë vite 90-ta, më treguat më herët qysh në keni jeni ku në palestra, në faktikisht po jashtë keni dëgjuar edhe krismat e armëve. Qysh ka qenë periudha, më ne më na sqegu. Ajo periudhë ka qenë shumë e vështirë sepse nga pallati i sporteve na largun vitin 1994. Ne atëherë ishim 138 nxënës, dulëm edhe protestuam para pallatit. Bile në atë kohë Indjeri Agim Binaku, gazetari i Minjore, pa të bëni shkrim, Tarik Pagarusha i bëni blis disa foto, edhe u largun sepse ishte rrezik. Po. Mandej në shkollën fillore Dardania kemi vazhdu me ushtru. Sa vinte të rëndoj situata, ne e sërvitet i mbanim nën krismat pushve, jashtë dëgjohen krismat e pushkve, gjdo dytën, tretën sërvitje e mbanim me nga një minut heshtje, sepse vriteshin njerëzit në për front të ushtarët edhe popullësia civile. Mandej edhe tre garus të klubit tonë dëshmorë kanë humbi jetën në mbrojtje të Adhëut, që janë Habib Zoga i cili është vrarë me komandant Kumanovën, 5 vetë kanë qenë, Mentor Krasniqi dhe Reshat Muqaj. Edhe vlenë theksohet që shumica e garuzve të asaj kohët moshës madhore kanë marë pjesë në mbrojtje të Adhëut. Dhe kështu plot me sfida, nuk ishim rrymë, s'kishim ndryqim, vetë gjejshim njerëz që na përkrashin, rregullonim ndriçimin, pastaj diku na largun krejt prej sallave, kemi ushtruar natyrë në kohë të ftoftë, nëpër bardhë, nëpër, pastaj ka pas edhe sulme ndaj trajnerëve, ndaj garuzëve, ndaj. Dhe më to ka pas raste kur policia serbe ju ka ndalë dhe ju ka sulmu fizikisht. Ka pas raste kur na ka ndalë ngërmi për shkak me automatika. Mandej ka pas edhe sulme fizike në qytete, ndaj garuzve tjerë cilët kanë ardhë në njërë të mësheft, sepse ne atëherë kemi gjetë një salë në bregun e dilit me ushtru në njërë mësheft, për shkak se kur ja ushefshin pajisjet e karates, thëshin ju po përgaditeni për luft, e kështu sfidat ndryshme. Tash, kur e bën dallimin e asaj kohe, të themi disiplinës garuze në atë kohë me këtë kohë tash është, që shë dallimi, ju ka rami po periudat të ndryshme, kohë të ndryshme të zhvillimit karates në Kosovë, që shë tash të karaten kosovare? Po tash karate është në pozit më të mirë, sepse i kemi salat, i kemi institucionet, i kemi përkrajen, sidomos klubet e Prishtinës nga komuna e Prishtinës kemi përkraje kogjat mirë, nuk do thotë që është e mjaftushme, mirë po ai motivi që ka qenë para luftës, se ne dinim që lufta po vjen, dhe ngrite i motivin maksimum që me pas përgaditje sa më të lartë fizike. Po. Edhe shumë nga rusë jenë ardhe dhe jenë falenderu, kanë thonë trajnerë, mos kishin qenë në ushtrimet e karatesën, sët nuk isha. Tash janë tjera kushte, ka rezultate, po mendoj që ende duhet punohet, sidomos në stimulimin e garuzve cilët nuk paguhen për punën që e bojnë, edhe trajnerët nuk janë gjendje më të mirë, edhe në të ardhmen duhet institucionet tona të punojnë këtë drejtim që të kenë një përkraje materiale trajnerët dhe garus cilë të imbrojnë gjyrat e shtetit. Trajner, a kena, a ka Kosova bërëm për karate, a ka talent për karate që mënën me fitu medalje botërore? Kemi pasë rastin e Herolin Nishrefsit, për shama Elham Mishabajnë që kam fitu medalje botërore evropiane, pa mendojnë që kemi na talent mjaftushëm që për gjdo evropiane dhe për gjdo botërore dhe për gjdo olimpiat, pëse ju me arrit sukseset më aja. Ne kemi shumë talent, kemi aftësi psikofizike dhe popull i bukur, por duhet punë shumë e madhe për me stërvit për shumë 6 orë në ditët, si stërvisin disa garuz vendeve të ndryshme, duhet edhe kushte materiale, mandej duhet me qenë sala afer, duhet ushqimi me qenë i mirë, për shkak se hargjohen shumë kalori,
edhe natyrisht na duhet edhe me pas edhe shprehi pune, sepse sot është vështirë me gjetë garus cilët janë gjendje me punu 4 orë ose 6 orë ose 2-3 stërvitje në ditit, sepse ajo donë disiplinë shumë të lartë, po donë edhe kushte materiale, ekonomike e tjera. Dhe më të në arsua vetë me kësoj është kushte që e kime orë në këtë pozitë? Janë edhe kushtet, por kur dë njëri ju, si që janë gjudistit për shambull, ata në këto kushte, në këto rrëthana, ata kanë arritë rezultate shumë të lartë. Po. Por fati është që ata kanë pas salën e vetë edhe natyrisht trajneri mirë dhe puna, ato jenë bo me përpjekje mbi njerëzore, sa kanë punu ata vetëm ata e dinë. Ajo është një punë kolosale, një punë shumë e madhe. Në karate është shumë vështirë, se në karate do deri në finale me i bot 6-7 lufta për shambull, me mri, edhe karatea ushtrohet shumë në bot, mirë po me punë, me përkushtim maksimal, të i pasë edhe kushtet edhe për krajën e institucioneve, të familjes, trajnerve, gjithve, mund të arrijë në rezultate më të larta. Zëtë Ismail, edhe për fund, keni përvojnë shumë të më dhe keni kontribu shumë në sportin Kosovar. Të kësha lutë një mesaj për rinin Kosovare, për ata që jo në më dyshe a më marë me sporta jo, ose veçanërish me sportin e karates. Unë mendoj që në kohën bashkohore, ajo më dyshe a du të më marë me sport a jo, nuk do të me egzistu. Se vendet e zhvillura këtë kanë zhduk edhe vetëm do të me thonë po, du të më marë me sport. Nuk është e letë për shumë dimrit në ambjent ngrot me dalë kër është ftoft me stërvit. Po aty fitohet beteja. A medalja mësë medalë, du të me thonë medalë. Edhe asë njëherë kur njëtë nuk ju më pendu, kur ju më dalë, edhe kom thonë pse më ka lindë mendimi, a medalja jo. Duhet medalë, pavarësisht që farë kohë e që farë vështirësisë jenë jashtë. Po tash përshamë konkrete që ka përfituj në na prej karates? Përshamë onë po filloj sot me karate, që ka përfituj e në me karate? Jo, kur filloni me ushtru karate, transformoheni në një person tjetër. Mënyra jetës ndryshon. Fitoni shumë në kultur trupit, në kultur sportive, në pamje të jashtme të bukur, në organet të mrenshme të zhvillume, në aspektin shpirtëror fitoni vetë besim, siguri, guxim, trimri dhe gjitha virtytet që do të me i pas një person. Pra pamja e bukur, organizëm i shëndosh dhe gjatë tërë jetës, ju karaten keni me pas një mik i cili ju shtynë para me i përbalu gjitha sfidat e jetës, sepse thunë mundëm ja dalë. Edhe kur rëzohemi për tokë, karateja në ndihmon që të ngritemi në këmbë dhe të vazhdojmë tutje me plot elan. Fitohet një kultur e veçantë sportive dhe një kultur e përgjithshme, sepse kur ushtrojmë karate, kur shkojmë stërvitje, nuk shkojmë vetëm u djersit, po gjdo herë duhet me u pasuru, me hjek vetit e këqia nëse kemi dhe me marë të mirat dhe me forcu karakterin, me formu personalitetin gjdo her me synu ka e përkryrje, ka me u përso si personalitet. Dhe vëto me një fjallë, karateja nuk na shërben veç në fushën e sport, po në krejt, në përgjësi, në krejt jetë. Absolutisht, jo, në gjdo lami tjetës e kemi mikun matë mirë, që kur nuk në këthe në shpinën. Zëtë Ismail, faleminderit shumë për intervjistë në masfor për kohën, të e di që sot është e djele, edhe na keni pasuru definitivisht joveq emisionin Time Smash, po në përgjësi ambjentet e Klan Kosovës me prezencën dhe me intervjistën e juve. Ju lutëm, faleminderit edhe juve, ishte knaqësi.